Të nderuar të rishgut, dashu më krishni, ja vëtë akuan përse një emisioni besimi i krishter ortodox. Në këte emision duat vazhdoj përsëri së bashku me ju të trajtojmë temën e pikëllime, sepse, si që thamë dhe në emision e kaluar, asë njëri nuk mund të shmanget pikëllimit, hidërimit, së mundjes, vuajtjes dhe vetë vdekjes. Dhe pa tjetër, këto janë pasoj e mëkatit. Por, ne duhet gjejmë dhe ngushëllimin për të kaluar këto pikëllime, që mos bijem në dëshpërim, në ankim, në blasfemi, në rebelim. Mjekimi, ose mund themi ilaçi më i mirë për të përballuar një pikëllim, është mendimi i mirë se këto pikëllime, këto idhërime, këto vuajtje, këto sëmundje, ne i meritojmë për shkak të mëkateve tona. Dhe nuk ka njeri që nuk mëkaton. Ai njeri që thotë që unë s'ka mëkate, ai bën gënjeshtar Perëndin, sepse Perëndia në shkrimin e shenjtë ka thënë të gjithë mëkatuan, të gjithë u privuan nga lavdia e Perëndisë dhe nuk ka asnjë të drejtë. Prandaj, duke qenë se mëkatuam ne ose prindrit tan, patjetër që ne do të vuajm pasojën e mëkateve. Shikoni se si tre djemt e bekuar në Babiloni u futën në furrën e që kishte ndezur Nabukodonosori si ndeshkim se ata nuk pranuan t'i falen idhujve, por, pavarësisht se ata u futën në këtë furrë në shenjë besimi për të treguar besnikërinë e tyre ndaj Perëndisë së vërtet, përsëri, ata ishin të ndërgjesuar se qëndrimi i tyre në Babiloni dhe ligësia e mbretit Tiran, siç ishte Nabukodonosori, ishte pasojë e mëkatit të prindërve të tyre. Ja çfarë lutën ata mes flakëve të zjarrit. Qofsh i lavdëruar o Zot, sepse me përpikëri dhe gjykim të drejtë i ngritet të gjitha këto kundër nesh për shkak të mëkateve tona. Po ashtu dhe apostulli Pavli, i cili e vendos vetëm përpara Krishtit dhe përpara kishës, ndërjesohet për mëkatet e tij. Ai që i quante veten e tij njëri të drejtë që përndiqte udhën e krishterë, kur, siç thash, u përball me Krishtin dhe me kishën dhe me krishterët, ai kuptoi mëkatet e tij dhe e akuzon veten e tij në letrën e drejtuar Timotheut, që un jam i pari ndër mëkatarët. Dhe këtë ai nuk e tha thjesht me një hipokrizi të shtiru, po duke na treguar një të vërtet të madhe. Dhe të gjithë neve duhet ta ndiejmë veten sigurimit të parë dhe të vetmit mëkatar, sepse secili prej nesh ka një marrëdhënie personale me Zotin. Dhe kur vendosemi përpara Zotit, patjetër që ne dalim mëkatar. Dhe kur jemi përballë Zotit, përpara gjykatësit, asnjëherë nuk do të mendojmë për mëkatet e tjerëve për të justifikuar, por ne duhet të akuzojmë veten për mëkatet tona ndaj Perëndisë. Dhe vërtet, ne e meritojmë të na vizitojnë dhe të na dënojnë hidhërimet, vuajtjet dhe sëmundjet, sepse të gjithë neve, si thash, kemi mëkatuar. Sa herë ne kemi shkelur porositë e Perëndisë, sa herë jemi krenuar, sa herë jemi zëmëruar, sa herë kemi padresuar, sa herë kemi sharë, sa herë jemi shtirur, shpifur dhe kështu kemi mëkatuar kundër Zotit, po dhe kundër të afërmit që është krijuar sipas ikonës së Zotit. Dhe kur neve ndërgjësojmë për këto mëkate, pa tjetër që do ndërgjësojmë edhe për hidërimet që na vizitojnë dhe do t'i pranojmë këto si gjykimet të drejta të Perëndis, i cili nuk lë virtut pa shpërblyer, por nuk lë dhe mëkat pa goditur. Në qovë se për një mendim krenar, e osfori ra nga qirit, pra nga parajsa qelore, sa më te për neve që për dit dhe sa e krenohemi kunder Perëndis. Ose, në qovë se përshkele një porosive, qifti par njerëzor, Adami dhe Eva, u larguan nga parajsa, sa më te për ne që i shkelim për dit porosit e Perëndis, meritojmë dëshkim nga Perëndia. Por, fatë mirësish, Perëndia jo një Perëndi dashuris, i mirësis, i faljes, i durimit, që nuk e do vdekjen e mëkatarit, po do të kthehet, mbetet e jetë gjallë. Prandaj, edhe kur Zoti i lejon të na vizitojnë hidërimet, vuajtjet, sëmundjet, këto nuk e bën se na urren. Zoti nuk ka pasion urrejtje, por e bën se na do. Dhe ai lejon të gjitha këto për të mirën tonë. I lejon këto që neve të vim në vete dhe të ndërgjësojmi se të gjitha këto që i vuajmë nuk janë asgjë nga ato çfarë meritojmë.
Dhe të gjitha këto që ne i vuajmë janë terapi për shërim, për shpëtim. Është njësoj si kur i detyrojemi dikujt 1.000 flori, pra, dhe paguajmë 10 për tyre, kurse pjesën tjetër e pagon ai që i kemi marrë borxhin. Kështu është dhe Perëndia. Ne pagojmë shumë pak nga ato çfarë meritojmë të pagojmë për shkak të mëkateve tona. Të gjitha borxhet tona ndaj Perëndis i ka paguar vet biri i Perëndis, i cili u bë njëri për shpëtimin ton, dhe si thotë dhe apostull Petro, ne nuk kemi bler me ardhë dhe me argjend, por i bler me një çmim të pashmushëm, me gjakun e qingjit të Perëndis, pra Isu Krishtit. Kështu që neve kemi shlyer mëkatet tona me gjakun e Krishtit, dhe ai e ka bërë pagesën e tij për të na shlyer mëkatet tona, por dhe neve duhet të shlyem pak që të ndërgjësohemi për këtë bamirësi të Perëndis, i cili nëpërmjet flijimit të birit të tij na shpëtoi neve nga një gjykim i përjetshëm dhe nga një dënim i merituar, jo vetëm në këtë jetë, por dhe në përjetësi. Por dhe diçka tjetër. Ngushëllimi tjetër që neve duhet gjejmë kur na vizitojnë këto hidërime, sëmundje dhe vuajtje është lutja. Nuk ekziston në botë një gjë më fisnike, më e lartë se ç'është lutja, sepse lutja është komunikim me Perëndin, e bashkon njeriu me Perëndin. Dhe në shkrimin e shenjtë na flitet shumë për mënyrat dhe të mirat që ka lutja, por neve këtu do të përqendrohemi se si ajo ndikon në tekalimin e hidërimeve. Realisht nuk ka ngushëllim më të madh se sa të gjesh strehë në Zotin nëpërmjet lutjes. Shikoni çfarë thotë psalmisti David. Zotit ju luta me fuqi kur më ran hidërime dhe më dëgjoj. Atë që bëri Davidi e kanë bërë të gjithë profetët, e kanë bërë të drejtët, e kanë bërë të gjithë shenjtorët tanë, të cilët në pikëllim ata kërkonin ndihmën hyjnore, dhe patjetër që ajo ndihmë hyjnore nuk vononte, dhe ata i tekaluan të gjitha këto hidërime dhe pikëllime. Është një gjë gabuar të mendojmë se krishterimi është një rrugë asfaltuar me trëndafila ku nuk na ndodhi asgjë. Përkundrazi, krishterimi është një rrugë e përpjet e vështirë, ku Zoti Krisht vetë na urdhon të ecim në atë sepse shumë do të dëshirojnë dhe pak do të arrijnë deri në fund. Por Krishti nuk na i ka hequr hidërimet, vuajtjet, vështirësitë që si shtam na vim dhe për shkak të mëkateve tona. Por neve do na japi fuqi nëpërmjet lutjes që ti tekalojmë ato, të ecim mbi ato. Shikoni çfarë thuhet përsëri tek Psalmi. Kërkon ndihmën time në hidhërim dhe do të shpëtoj prej tij. Pra, kur na viziton një hidhërim, mos të bëhemi shpirt vogël, të mos turbullohemi, mos ankohemi, mos rebelohemi, mos fyhemi, mos blasfemojmë. Por le të kthejmë syt tanë në qiell dhe ashtu me sy të përlotur të kërkojmë ndihmën e Perëndis. Nëse është në interesin e shpirtit ton, patjetër që Perëndia do ndërryjë dhe do ta lehtësojë dhe të largojë këtë hidhërim ose sëmundje ose vuajtje. Por mund të jetë në interesin e shpëtimit ton të përkohshëm dhe të përjetshëm që ky hidhërim, kjo sëmundje, kjo vuajtje të jetë prezente tek ne, sepse asgjë nuk vjen pa lejen e Perëndis dhe çdo gjë që lejon Perëndia e lejon për të mirën tonë, e lejon nga dashuria. Prandaj asnjë nuk do pushojmë së luturi. Dhe duhet që kur na vizitojnë këto hidhërime dhe pikëllime të vrapojmë tek Zoti. Pse lejon Zoti hidhërimet edhe pikëllimet? Edhe për një arsye tjetër, jo vetëm që ne të ndërgjësohemi si jemi qenie mëkatare dhe të pendohemi e të korrigjohemi, por edhe të nxitemi për të shkuar drejt atij. Natyra njerëzore është një natyrë e rënë, një natyrë rebele që kujtohet për Zotin vetëm kur është keq dhe zakonisht kur është mirë e ndjen veten të vetmjaftueshëm dhe i largohet Perëndis. Por kjo gjë e gabuar, siç thotë dhe një shenjtor, neve njerëzit shpeshherë i ngjajmë një qeni i cili sa herë që ka uri vërtitet e këmbët e Zotit dhe kur merr kockën ai largohet dhe nuk kujtohet më për Zotin, por kthehet vetëm kur ka uri. Kështu që ne nuk jemi krijesa të tilla shtazore, ne jemi qeni humane, ne jemi krijuar sipas ikonës Perëndis. Ne jemi bashkuar me Perëndimin, jemi bërë krishter, pra jemi fëmijë të adaptuar të Perëndis. Kështu që duhet kemi një marrëdhënie krendyshe, ashtu
siç kishte marrëdhënie biri me atin, pra Isu Krishti me Perëndin, kështu duhet kemi dhe ne me Perëndin. Por ja që ne harrojmë këtë dhe prandaj Perëndia lejon të na vizitojnë këto hidërime. Ashtu si edhe një fëmijë I cili harrohet në lodra dhe harron prindin e vet, nuk kujtohet më për të, por vetëm kur ndodh diçka kur I prishet loja ose I ndodh një aksident ose merr uria dhe etja kujtohet për prindin, kështu ndodh edhe me ne. Kështu që lejmi këtyre hidërimeve vuajtjeve na bën që ne të kujtojmë Perëndin. Prandaj është e nevojshme të na vizitojnë të tilla gjëra sepse këto na mbajnë zgjuar, na mbajnë në lutje. Ashtu si thotë përsëri tek Ungjilli Zoti, rini zgjuar dhe lutuni pa ndërprerje. Duhet të rrim zgjuar, duhet të jemi aktiv në shpirt dhe hidërimet dhe vuajtjet na mbajnë aktiv. Prandaj është një bamirësi e madhe kur na vizitojnë her pas here këto hidërime dhe vuajtje, sepse tregon që Perëndia merret me neve edhe ne kemi brenda vetes një potencial që duhet ta vëmë në punë, pra kemi brenda vetes virtute që duhet t'i vëmë në punë nëpërmjet lutjes dhe përkushtimit tek Perëndia. Dhe për këtë na ndihmojnë hidërimet dhe mërzitjet që si thash kemi kaj shumë nevoj. Por për të qenë ingushëlluar kur të vizitojnë këto hidërime vuajtje, duhet kemi brenda vetes ose të kemi 7 mendime të cilat do na ndihmojnë ti të kalojmë këto ose ti përballojmë. E para, duhet të mendojmë çfarë ishim përpara se të lindim. A ekzistonim, pa tjetër që ne nuk ekzistonim, ne nuk ishim asgjë. Kur themi nuk ishim asgjë, nuk ishim as fia e barit, asa gjëja më grimca e plurit, pra nuk ekzistonim. Dhe neve na solli në ekzistencë dashuria e Perëndis. Dhe kjo është dhurata më e madhe që na ka bërë Zoti. Pra nga qenie që nuk ekzistonim, na solli në qenie ekzistuese dhe nuk na bëri kafsh, nuk na bëri bim gur, po na bëri njerëz. Dhe njeriu është krijuar sipas ikonës Perëndis. Njeriu është krijesa më e lartë që ka krijuar Perëndia, është më e lartë dhe se ëngjit, sepse njeriu krijuar sipas ikonës Perëndis dhe në Krishtin me anë të Shpirtit Shenjtë njeriu bëhet një bir I adaptuar I Perëndis, I Atit, kjo është gjë jashtëzakonshme. Prandaj neve duhet jemi me njohës Perëndis e para që na ka krijuar. E dyta është që neve si thash jemi krijuar sipas ikonës Perëndis me një trup të mrekullueshëm. Ky trupi ynë është një makinë e përsosur që ka krijuar Perëndia, por ne nuk jemi krijuar thjesht vetëm me trup, siç janë krijuar kafshët, por ne jemi krijuar me shpirt të arsyeshëm. Dhe shpirti I arsyeshëm është krijuar sipas ikonës Perëndis që do thotë neve I përngjajmë Perëndis në shpirtin ton, pra kemi atributet e Perëndis, që do të thotë kemi një shpirt të arsyeshëm, kemi vullnet të lirë, kemi kujtesë, kemi veçori të tjera, aftësi për të drejtuar, për të krijuar, për të dashur. Të gjitha këto I ka Perëndia. Pra, jemi një qenie shumë e lartë dhe për këtë duhet jemi me njohës Perëndis. Mendimi I tretë është se duhet jemi me njohës Perëndis, Perëndisë të lartë, sepse të gjitha këto dhurata ne I morëm falas. Dhe duhet ta falenderojmë Perëndin, ta lavdërojmë dhe t'i shërbejmë vullnetet e tij hyjnore, sepse jemi të detyruar, jemi borxhli ndaj Perëndis. Mendimi I katërt është neve duhet jemi me njohës Perëndis që është kaq I dhëmshur, kaq I dashur me neve, sepse në vend që neve ta duam Perëndin, ta falenderojmë, ta imnojmë, ti pëlqejmë atij, ne shpeshher me dashje ose pa dashje, e përbuzim, e braktisim, e I dhërojmë duke preferuar gjërat kalimtare dhe epshet mëkatare. Dhe kështu ne e fyem dashurinë e Perëndis. Kjo vërtetohet edhe në marrëdhëniet fëmijë-prind. Prindit në përgjithësi e duan fëmijën e tyre, kjo është një dashuri biologjike, instinktive, dhe patjetër që prindi fyhet kur shikon që fëmija e vet nuk I përgjigjet dashurisë prindërore.
Sa më tepër fyet Perëndia, i cili ka një dashuri të përsosur, sepse vetë Perëndia është dashuri, ku shikon ne njerëzit që na krijoi me aq shumë dashuri, na krijoi sipas ikonës së vet, na dha binë e tij për shpëtimin tonë. Krishti dha veten e tij, Shpirti i Shenjtë na mbush me hirin e Perëndisë. Dhe ne përsëri jemi indiferent ndaj dashurisë Perëndisë, aq më tepër e fyem Perëndin duke mëkatuar. Dhe mendimi tjetër është ne e meritojmë qortimin e Perëndisë, sepse Perëndia, pavarësisht se tregohet kaq bardh mirës, që na ka dhuruar gjitha këto gjëra, ne përsëri rrim, siç thash, kundra Perëndisë. Dhe duhet ta pranojmë se këto vuajtje që neve kemi janë asgjë, as pak nga jo që ne meritojmë të vuajmë, sepse, si shtashë, i rrim kundër vullnetit Perëndisë. Dhe të rrish kundër vullnetit Perëndisë nuk është në interesin tonë, sepse Perëndia është dashuria. Në qovë se i rri kundër vullnetit të dashurisë së Perëndisë, ti je mbushur me urrëtie. Perëndia është drita. Nëse i ri kundër dritës, ti mbetesh në errësirë. Perëndia është gëzimi. Nëse i ri kundër këtij gëzimi, ti mbetesh në idhërim. Perëndia është vetë jeta. Nëse ti i ri kundër jetës, ti mbetesh në vdekje. Prandaj neve jemi ata që privohemi nëse i largohemi Perëndisë. Prandaj çdo idhërim, vuajtje, sëmundje që na çon edhe drejt një vdekje të parakoshme, është për shkak të mëkateve tona. Dhe duhet të mallështojmë mirësinë pafund dhe të pakuptueshme, të pagjurmësuar të Perëndisë, i cili është i mëshirshëm. Dhe siç e thash dhe e përmendim, ai nuk e do vdekjen e mëkatarit, por do që ai të kthehet, mbetet e të jetë gjallë. Mendoni sikur Perëndia të vepronte ashtu siç vepronim ne me Perëndinë. Sy për sy, dhëm për dhëm. Kush do rezistonte? Kush do qëndronte? Askush, shumë pak. Përjashtohet të shenjtë, shënjohen pak zorin dhe të tjerët, pothuajse të gjithë do ndërshkoheshin. Por Perëndia është i mëshirshëm, është i durueshëm. Dhe ai nuk kërkon të na gjykoj asush që meritojmë, por kërkon të na justifikoj. Kërkon të gjithë gjitha mënyrat për të na shpëtuar, për të na falur. Dhe njeriu nuk mund ta gjejë dot mënyrën për të shpëtuar, për të falur veten e vet, sepse mëkati i njeriu lahet me gjak dhe njeriu nuk mund të ta ketë këtë lloj gjaku të pafajshëm për të shtyrë mëkatet e veta. Asnjë natyrë njerëzore, askush që ka lindur nga prindër njerëzor dhe nga çifti i parë njerëzor Adami dhe Eva, nuk kanë gjak të pafajshëm, gjak të kulluar për shtyrë mëkatet, sepse të gjithë vinë me mëkatin sugjëshor. Por edhe kafshët që njerëzit i frijonin para se të vinte Krishti, nuk mund të na shfaqsojnë, sepse mëkati nuk e ka bërë kafsha. Mëkatin e ka bërë njeriu, pra duhet paguaj njeriu. Dhe kështu njeriu nga vetvetja, nuk shlyen dot fajet e veta dhe nuk mund shpëtoj. Këtë mister, këtë e gjeti Perëndia, e zgjidhi Perëndia. Pra Perëndia është drejtësi, pra ai kërkon të ndëshkojë mëkatarin, po Perëndia është dhe dashuri, kërkon të ta shpëtojë mëkatarin. Pra drejtësia dhe dashuria u zgjidhen nga Perëndia. Ka i shumë e deshi Zoti botën sa dha birën e tij që kushdo që të besojë tek ai mos të mbas, po të ketë jetë në përjetshëm. Pra, në dashurinë e Perëndisë u bë mundur birësimi, njerëzimi i birit të Perëndisë, i cili u bë njerëj nga dashuria e Atit për shpëtimin tonë. Dhe vetë Jezu Krishti, si fjala e Atit, u pranoi të bëjë njerëj nga dashuria e Tij për ne. Dhe të gjitha këto i bëri të mundura Shpirti i Shenjtë, që e bën njerëj birën dhe fjalën e Perëndisë me anë të Virgjesh Mari dhe ai e mori emrin Isu Krisht. Por, drejtësia Perëndisë u përmbush në atë që në Krishtin u ngarkuan gjithë mëkatet e njerëzimit. Dhe ai që ishte bekim u bë mallkim për ne dhe u kryqëzua, siç thotë dhe shkrimi i Shenjtë, i mallkuar është ai që varet në dru. Pra, në Krishtin pra u përmbush drejtësia Perëndisë dhe dashuria Perëndisë. Kështu që shikoni se çfarë bamirësie të madhe na ka dhënë Zoti ne për shpëtimin tonë. Dhe prandaj të gjitha këto hidhërime, pikëllime dhe vuajtje duke i vendosur përpara bamirësisë së madhe të Perëndisë, janë asgjë.
Prandaj, duke parë të gjitha këto të mira që na ka dhënë Perëndia, ne duhet marrim një vendim. Jo vetëm duhet të ndalojmë së mëkatuari, për mos ta fyer dashurinë e Perëndisë dhe mos të nxitur drejtsinë e tij që e ndëshkon mëkatin, ne duhet t'i shërbejmë Perëndisë. Ajo kohë që na ka mbetur, ne duhet t'i shërbejmë Perëndisë, t'i zbatojmë vullnetin e tij në jetën tonë, por të ndikojmë dhe në jetët e të tjerëve dhe t'i pranojmë të gjitha këto sprova që lejon Perëndia si një bamirësi që ai e bën për shpëtimin tonë. Dhe përveç se kemi lutjen, si thash, për ngushëllim, kemi këto mendime që neve duhet t'ja ushqejmë vetes sonë për të përballuar këto hidhërime, sëmundje dhe vojtje, kemi edhe një ilaç, të jashtëzakonshëm, me një fuqi shëruse të pa imaginushme. Dhe këtë e ka kisha e në ortodoxe. Kush është ky ilaç? Është trupi dhe gjaku i Krishtit. Shikoni çfarë thuhet te psalmet. Para syve të atyre që më hidhërojnë, më shtrove tryezë shpirtërore. Që do të thotë, Zoti na fton neve që jemi të hidhëruar, të munduar, këto vinë nga mëkatet tona, nga ligësia e djallit, e shërbëtorëve të tij, dhe atyre gjërave që na vjen kundra në këtë botë, ku ne jemi në këtë gjendje, ne duhet të rendim të tryezë e Perëndisë. Që do thotë, neve duhet të marrim misteret e tërkulluara, trupin dhe gjakun e Krishtit. Asnjë gjuhë njerëzore, asnjë gjuhë angjëllore nuk mund ta shpreh, si them, fuqin që ka trupi dhe gjaku i Krishtit. Trupi dhe gjaku i Krishtit është vetë Krishti, i cili erdhi në këtë botë dhe me anë të natyrës së njerëzore, ai shëroi çdo sëmundje, çdo lëngat, largoi çdo hidhërim, çdo pikëllim, ngjalli dhe të vdekur. Po ky trup është po aty në altarin e shenjtë, në potirin e shenjtë që na japin klerikët neve të krishterëve ortodoks. Dhe kur ne marrim atë trup dhe gjakun e Krishtit, ne kemi marrë vetë Krishtin brenda vetes son. Dhe kjo ku nga ato inore, i bëri martirët dhe oshënarët, të cilin i marrin si shembull, për të duruar të gjitha i dërimet që ata u përballën. Ku nga ata hynore, forcon zemrat në rrethanat më të vështira që mund të ndollet një besimtar. Përsëri, neve duhet kujtojmë fjalët që na thotë prifti ose dhjaku, me frikë Perëndie, besë dhe dashuri afroni. Pra, sa që kryet një liturgji hynore, Zoti na fton nëpërmjet klerikut që neve t'i afrohemi trupit dhe gjakut të Krishtit. Dhe kjo është arsyeja pse bëhet liturgjia hynore. Gjithë liturgjia hynore në kishë nuk bëhet thjesht si një aktrim, por ka si qëllimin kryesor marrjen e trupit dhe gjakut të Krishtit. Në qoftë se nuk marrim trupin dhe gjakun e Krishtit, atëherë nuk ka asnjë kuptim gjithë liturgjia hynore, gjithë shërbesa e kishës, madje edhe vetë kisha nuk ka asnjë kuptim në qoftë se ne nuk marrim trupin dhe gjakun e Krishtit. Prandaj edhe kanonet apostolike thonin në qoftë se ti nuk ungosh tre të diel arjesht ose tre arjesht dhe nuk e asnjë pengesë që ta ka vendosur ati shpirtëror, por nga neglizhenca, indiferenca jote, ti e i përjashtuar nga kisha, ke dalë nga trupi i Krishtit. Prandaj duhet kemi shumë kujdes dhe patjetër që ti afrohemi trupi dhe gjakut të Krishtit, duhet bëjmë dallim nga ushqimet e tjera, sepse ai nuk është si ushqimet e tjera që ham për ditë, por është ushqim hynor, është trupi dhe gjaku i Krishtit, është ilaçi i pavdekësisë, thosh në Athanas i Madh. Pra, përveç se duhet të afrohemi me frikë, besë dhe dashuri, me frikë sepse aty është vetë Krishti, me besë sepse po aty është vetë trupi dhe gjaku i tij, dhe me dashuri, dashuri për Zotin, dashuri për të afërit, dashuri dhe për armikun, por duhet të bëjmë dhe para përgatitjet si trupore dhe shpirtërore. Pra, duhet të jemi të penduar, të rrëfyer, të kryejmë shërbesën para kungatës, të vim në kohën e duhur në kishë, sepse gjitha e lutja që bën kisha, lutja liturgjike është që neve të bëhemi gati pra për t'i afruar sa më denjësisht trupit dhe gjakut të Krishtit, por edhe janë dhe ato përgatitjet, si të themë, trupore, sepse duhet të mbajmë kreshëm dhe duhet jemi të pastër fizikisht dhe moralisht. Dhe të dashur më Krishtin,
ne duhet kemi parasysh të. Kisha në ortodokse na ka lën kur na vizitojnë këto hidërimet, sëmundjet, vuajtjet, na ka lën si një mjet për shpëtim, për gushëllim, për qetësi, për pajtësim, për shëndet, na ka lën kungatën hynore. Sa herë që ndjeni se mërzitja po ju mundon, sëmundja po ashtu, hidërimi po ashtu, problemet po ashtu, rendi në kishë dhe kërkoni të merrni trupin dhe gjakun e Krishtit, që si shtamë pa tjetër që si pas regullave që ka vendosur kisha jonë ortodoksë. Dhe du të shikoni që kur të kungoni, ju do ndryshoni, sepse brenda jush ka ardhur vetë Zoti. Dhe kur vjen Zoti, ai na energizon me hirët e ti. Pra, na jep dritë, na jep gëzim, na jep fuqi, na jep durimin, na jep përkushtimin dhe të gjitha gjërat e nevojshme për të sfiduar këto hidërimet, vuajtjet, sëmundjet dhe vështirësitë që na vijnë. Dhe kungata hynore është për ndjesën e mëkateve. Ne thamë që mëkati është shkak i këtyre hidërimeve, sëmundjeve dhe vuajtjeve. Prandaj kur ne marrim kungatën hynore, kungata hynore i djeg mëkatet dhe kjo pra na lehtëson nga hidërimi, nga sëmundja. Dhe këtë e vërtetojmë sa herë që kungohemi. Por duhet mbajmë dhe një rregull. Patjetër që kungata hynore është për ndjesën e mëkateve, por kur kemi mëkate të rënda, mëkate të vdekshme, që janë mëkate që na ndajnë nga Krishti, që është blasfemia, që është kurvëria, është tradhtia bashkëtorë, është vjedhja, është hipokrizia, është intriga, është mashtrimi, është përtacia, grykësia, patjetër kur i kemi këto, ne nuk mund të shkojmë me njerëz kungohemi, sepse jemi të ndarë nga Krishti, por duhet të bashkojmë me Krishtin me misteri pendim rrëfimit dhe pastaj të shkojmë të kungohemi. Por nëse kemi ato mëkatet e përditshme, patjetër që mjafton pendesa përpara kungatës dhe vetë kungata i djeg këto mëkate dhe e ndryshon gjithë gjendjen tonë. Të dashur më Krishtin, djalli kërkon të luftojë sidomos sot kungatën hynore dhe kërkon të largojë njerëzit nga kungata hynore, ku flas njerëzit për besimtarët, dhe kërkon të shfrytëzojë çdo mundësi që jepet. Dhe në këto kohë, në shfaqjen e kësaj pandemie, shumë njerëz të cilët nuk janë të informuar për besimin tonë të krishterë ortodoks dhe aq më tepër janë keqdashës, akuzojnë të krishterët ortodoks, akuzojnë kishën, akuzojnë klerin, sikur marrja e kungatës hynore që ne marrim me një potir dhe me një lugë bëhet shkak i parapjes sëmundjes, dhe ata me format të ndryshme gjoja se kërkojnë të ruajnë shëndetin tonë, na thonë që duhet të shmangeni kungatës, të mos kungoheni, sepse kjo mund bëhet shkak sëmundje. Kjo është punë e djallit. Është duke folur djalli nga këta njerëz, sepse djalli e di se sa të mira ne marrim nga kungata hynore, se shëndet përfitojmë të shpirtit dhe trupit dhe mbi të gjitha ndjesën e mëkateve që largon çdo hidërim, çdo sëmundje. Prandaj nuk duhet ta dëgjojmë këtë zë të djallit nga çfarë do goje që të vi ai, por ne duhet shkojmë të kungohemi me frikë, besë dhe dashuri. Dhe asnjëherë nuk duhet të dyshojmë se atje në kungatën hynore mund të ketë mikrob. Si mund të ketë mikrob aty ku është trupi dhe gjaku i Krishtit? Ne dimë që kur Krishti erdhi në tokë si njeri, ai ishte armiku i sëmundjes. Të gjitha sëmundjet shëroheshin. Dhe sëmundjet që ishin sëmundje epidemike të pashurueshme, siç ishte edhe lepra, vetë Krishti i prekte lebrozët. Dhe kjo ishte ndaluar me ligjin, por Krishti ishte mbi ligjin, ishte vetë dashuria, ishte vetë perëndia, ishte vetë fuqia, ishte vetë shëndeti, dhe ai prekte lebrozët dhe lebrozi jo vetëm i mbylleshin plagë, por ripërtërie i trupi i tij, dhe pra kjo na tregon se Krishti është armiku i sëmundjes dhe i çdo mikrobi, edhe i këtij i djallë virusi që doli tani në kohët e fundit. Prandaj mos keni frikë, mos dyshoni, afroni dhe kungoni, sepse kungimi është shëndet, është shërim, është shpëtim, është mbrojtje që na jep Zoti nëpërmjet kishës. Prandaj të dashur më Krishtin, neve të krishterë ortodoks, patjetër që
E respektojmë shkencën e mjekësisë, i dëgjojmë këshillat mjekësore, por mbi të gjitha dëgjojmë Perëndin. Dhe mbi të gjitha kemi ilaçet e Perëndis. Medikamentet që na e Perëndia, që janë misteret e shenjta, dhe mbi të gjitha këto mistere është trupi dhe gjaku i Krishtit, që neve duhet ta marrim sa më shpesh dhe veçanërisht sa që ndjejmë se jemi të hidhuruar, jemi të munduar, jemi të sëmur dhe jemi dhe afër vdekjes. Kisha ortodokse, por ata njerëz që janë afër vdekjes, nuk jep vajimin e shenjtë, por jep kungatën hyjnore, që me anë të kungatës hyjnore, shpirti të bëhet gati për shkuar te Krishti. Do ta mbyll këtë fjalë me një histori se si një prift në një vend ishte ftuar nga njerëz të afër të dy personave që të kungoheshin sepse ishin rrezikonin të vdisin. Atëherë ky prift mori artoforin e shenjtë bashkë me dhjakun dhe shkoi për të kunguar një të pasur. Por i pasuri nuk pranoi të kungohej dhe nuk deshte të kungohej sepse kishte frikë nga kungata se thoshte që po të marr kungatën u mund të vdesë etj. Dhe nuk kungohej. Por rrezikoi personi tjetër. Personi tjetër ishte një grua e cila ishte e varfër. Ajo kishte bën një jetë shumë të përkushtuar Perëndisë dhe familjes së saj. Dhe ajo ishte në agoni, por nuk e jepte shpirtin. Në momentin thotë që vajti prifti për të kunguar, atëherë dhjaku pa këtë vizion. Pa mbi kokën e kësaj gruas para Virgjeresha Mari, ëngjë dhe shenjtorët, të cilët luteshin për këtë grua dhe Virgjeresha Mari i fshinte djersët e agonisë së gruas. Dhe kur erdhi potiri i shenjtë, atëherë e tërshenjta Mari dhe gjithë ëngjët erdhën thotë dhe u përkulën para potirit dhe puthën potirin. Dhe në momentin thotë që prifti i dha kungatën kësaj gruas, atëherë Virgjeresha Mari mori shpirtin e kësaj gruas bashkë me ëngjët e çoi në qiell. Dhe kur u kthyen pastaj tek shtëpia e të pasurit, i pasuri kishte vdekur, por fytyra e tij thotë ishte e zezë, sepse ai nuk pranoi të kungohet. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se kemi raste të tilla kur të dashurit tan janë në agoni, janë për t'ia larguar nga kjo jetë, shkoni në kish, kërkoni priftin dhe kungojeni të afërmit tuaj. Nuk ka bamirësi më të madhe se sa mund t'i bëjmë të afërmit ton para se t'i largojmë nga kjo jetë, duke i dhënë trupin dhe gjakun e Krishtit, sepse duke pasur Krishtin në shpirt dhe në trup, edhe vdekja bëhet më e lehtë, por dhe shpirti fluturon drejt Zotit dhe pranohet në tendat e drejtve në gjithë Abrahamit në mbretërinë e Zotit. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emision tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.